Çfarë ka artriti si shenja klinike në vetveta? Atëherë, artriti është një fjalë e madhe që përmbledh disa smundje. Artriti reumatoid më vete është smundje më vete. Si artrite njihen të gjithë llojet e smundjeve reumatizmale. Do me thonë, një person kur thotë që unë vuaj nga reumatizma, nuk e di emrin e smundjes nga e cila vuan praktikisht. Këtu është pastaj, ai sa që është e vështirë për pacientin për ta dalluar çfarë patologjia është, ai që letë është për mjekun profesionist ta dalloj se cila është diagnoza e pacientit. Për këtë shërbejnë ato pika që ju përmendët, simptomat dhe shumë rëndësishme është anamneza. Duke qenë që pacienti vuan dhe është dhimbja që e sjell tek mjeku, këto të gjitha smundjet reumatizmale kanë të përbashkët dhimbjen dhe kufizimin e aktivitetit fizik. Në ditët e sotme, artriti reumatoid të paktën në Amerikë zen 1% shumë të madhe të rasteve që kanë paftësi në punë. Mund të themi që janë në vendin e parë për smundjet që shkaktojnë paftësi në punë. Por nuk është vetëm artriti reumatoid më i rëndësishmi i smundjeve reumatizmale. Kështu kemi smundjet e indit lidhor, të gjithë kolagenopatit që hynë në këtë spektër, kemi osteoartrozat që janë shumë të ngjashme me artritin, por që dalojnë sepse janë smundjet degenerative që vijnë nga mosha ose nga traumat dhe prekim ashtu si që artriti kyçet, por në dalim nga artriti prekin kryesisht kapsulat artikulare dhe pjesët përreth kyçit, ndërkohë që artriti sulmon kockën. E thënë me fjalë të thjeshta për të kuptuar. Diagnoza pastaj është shumë e thjeshtë për të vendosur nëse ne jemi shumë të vëmendshëm në anamnezë. Gjithashtu ndihmon dhe laboratori shumë. Unë nuk do të pëlqeja përdorimin, të paktën në praktikën time nuk e pëlqej shumë të përdor radiografit apo ultratingujt, ato janë shumë të mira për të vendosur diagnozë, por kanë kosto dhe rreziqe dhe rrezatim. Të paktën për sa i përket grafisë dhe skanerit që mund të përdoren, por bëhen të domosdoshme nëse kemi nevojë për ndërhyrje apo për të caktuar sa i madh është erozioni kockor, domethënë dëmtimi kockor që vjen si pasojë e këtyre smundjeve. Siç u thash, dallojnë smundjet shumë nga njëra tjetra. Gabimi më i madh ose ngatresa më e madhe ndodh ndërmjet artritit reumatoid ose artritit. Të dyja janë smundje që mund të prekin çdo lloj moshe. Por fillimi i smundjes dhe ecuria e smundjes dhe mënyra se si shfaqet është shumë e ndryshme. Siç u thash më parë, osteoartriti është smundje degenerative dhe kryesisht prek moshat e treta, por mund të prish edhe moshat e reja si pasojë dëmtimeve që mund të ndodhin gjatë jetës ose gjatë aktivitetit fizik, gjatë traumave të ndryshme që mund të ndodhin duke dëmtuar një kyç. Ndërsa, si pasojë moshës, ndodhë si pasojë e paksimit të longut artikular dhe ndodhë degenerimi brënda artikulacionit dhe kemi shenjat e shfaqjes së osteoartrozave. Zakonisht, osteoartrozat prekin një kyç. Mund të prekin dhe kyçet të ndryshme të trupit dhe i prekin kyçet të ndryshme të trupit, por mënyra se si shfaqet është shumë e ndryshme me artritin. Nëse artriti e shfaq dhimbjen dhe prekjen e artikulacioneve në mënyrë simetrike, me karakter fluturues, e quajmë ne, që do të thotë nga njëri kyç tek tjetri, për shembull fillon në dorën e djathtë dhe pastaj kap dhe dorën e majtë, është një karakteristikë. Për sa kohë mund ta bëj këtë simetrizimin, kalimin nga një artikulacion tek tjetri? Varet nga shumë faktorë, ashtu siç varet dhe fillimi i artritit, varet nga mosha, nga graviteti i smundjes, nga progresioni që ai ka, sepse shumë shpesh artriti reumatoid nuk kuptohet që ka filluar tek pacienti. Artriti reumatoid është një smundje, siç e tham, që prek kyçet. Kryesisht kyçet e vogla, në dalim nga osteoartriti që prek në përgjithësi kyçet e mëdha. Kur themi kyçet e vogla, kemi parasysh dhe kyçet e vogla të duarve. Dhe kjo është një nga pjesët më të mira që ne na ndihmon për të vënë diagnozën e artritit reumatoid dhe për ta dalluar nga osteoartriti. Po. Nëse kemi përhapje vetëm në njërën dorë, po e marrim shembull në kyçet e vogla të njërës dorë, dhe për një periudhë rreth 6 javore nuk ka prekje të dorës tjetër, mund të dyshojmë që të jetë një arsye tjetër që ka dhënë këtë problem, sepse shumë shpesh infiltrimi artikular ose entja e kyçeve apo dhimbja e kyçeve nuk është vetëm shkak i reumatizmës, i smundjeve reumatizmale apo i artritit.
mund të jetë shkak dhe një arsye tjetër, një shkak tjetër, një gjendje febrile, një inflamacion stafilokoksik, streptokoksik që mund të kalojë pacientin, një gjendje virusale. Shumë shpesh ne kemi pacientët që na vijnë pas një gjendje virusale me infiltrim të artikulacioneve të gjunjve, të bryllave, të duarve dhe që mund të jetë pasojë një sëmundje tjetër. Gjithashtu, nëse kemi një infiltrim për shembull të kyçeve të gjunjve, duhet shumë mirë të bëjmë një testim të bilancit biokimik të gjakut për të vlerësuar nëse ka patologji të tjera që shoqërojnë këtë shenjë klinike që ka pacienti, sepse këtu mund kemi të bëjmë edhe me një sëmundje, me një nefropati, një insuficiencë renale, një infeksion urinar, mund të jetë çdo lloj shkaku. Prandaj është shumë e rëndësishme të vendoset diagnoza. Jo çdo shenjë, çdo kyç i enjtur është shenjë një sëmundje reumatizmale. Po. You're such